Mbi 500 mjek të specialiteteve të ndryshme nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia kanë mundur të shkëmbejnë sot eksperjenca dhe njohuri mjekësore në luftën e përbashkët për të shpëtuar jetë. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqja i pranishëm në Kongres tha se spitalet publike e private duhet të rrisin bashkëpunimin ndërmjet tyre. Ai u shpreh se duhet të ndërtojmë ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës oferta unike shërbime shëndetësore. Ne duhet punojmë që urdhrat e mjekëve në dy vendet të kenë të njëjtën mënyrë të certifikimit profesionit, që të paktën midis dy vendeve ushtrimi profesionit këtë ndej apo ndej kufiri të jetë i lehtë. Zëvendës kryeministri Niko Peleshiu u shpreh se sistemi shëndetësor i mungoi mjek të disa specialiteteve. Ai tha se është i nevojshëm aplikimi një sistem bonusesh për pozicione jo tërheqëse. Tregu, siç e thash, dështon në disa fusha të shërbimit publik dhe sidomos në shëndetësi, ndaj dhe qeveria ka kuptuar dhe ka marrë rolin e vet si një institucion i rëndësishëm i përfaqësimit të interesave të publikut për të korrigjuar tregun përmes masave, politikave, mbështetjes edhe nxitjes së vazhdueshme që ne jemi të vendosur të japim këtij sektori. Në Kongres janë nderuar me certifikata të mirënjohjes figura të shquara të mjekësisë në Shqipëri dhe Kosovë, për arritje dhe kontribute ndër vite, për përgatitjen e brezave të ri dhe për vlera humane që mëshiron mjeku profesionist.